Po, të shtrëndat, se skapu unë, kur skapu unë, ku të vemi, të larta janë. Po, balushme për shumë çmimin e arave, keni parë në treg se sa janë? Me 1600 të çarat. 16.000 lek? Po, 16.000 lek. 16.000 lek, pensioni është, po normal është me 120.000 lek të ha, të marilacea, të ashtu, kështë të shtrëndësi e madhe është. Të shtrëndëta janë. I përbaloni do? E jo, ku i përbaloni do? Arat, për të një. I bini, i keni bler? Jo, më janë zgjës keni bler, ne jemi pensionis. Dhe janë dhe nuk janë. Më kanë thënë që çmimet janë të larta për arën, po çmimet varen dhe nga sezoni. Këtë vit për shembull arat nuk kanë bërë. Prandaj. Mendoni se do të shtrenjta. Them se do të shtrenjta. Mendoni se abuzojnë tregtarët duke qenë se nuk vendosin tabelat. Se i cili bën sipas nevojës. Sipas nevojës, sipas kriterit, siç vin kohët. Prandaj, për tregtarët duhet të ketë edhe një rregull që të paktën në treg, në gjithë tregun duhet jenë çmimet gati të njësojta. Tulluaten, aq më tepër nga taksa tatime, duhet që në për këto të tregu duhet të vjen çmimet, që ta di qytetari se sa është e kur, sa është e këti. Nuk duhet të ngrihet çmimi. Unë për vete time, çmimet si që i kam pasur i kam. Si që i kam patur në korrik në gusht, edhe për vitiria a i dojet, a i çmin dojet. Luatja nuk do ketë. Që një gjatë që pretendojnë gjithmonë që e ngrën vetë kasapët, më tepër e ngrën kasapët. Skam se ta ngrën çmimin. Çmimi duhet jetë se neve vemi e blejnë të tërë dhe një vënd vemi e blejnë, po njëri eshet me 8 e gjisëm, njëri eshet me 9, njëri me 10. Këtu duhet që të vjetë një qi kontrol edhe të kërkohet. Unë për vete time të vlasë si kasap që jam, çmimin do të ambasi që kam pasur. Nuk do ketë, të ki diqan nuk do ketë, unë kam bledhur vetë që në korike në gusht, kam bledhur, kam kopet e mija, kam qoban në fshatë, kam thertoren time që e kam e lejen e të drejtorisë të bujqësisë atje të akohus, e kam e veterinerin e kam privat që vjenë në thertore e therë, edhe mish, njerëzit nuk duhet të marën pa vull, të ndërgjejsohen, pa vull mish nuk duhet të marën, se këtu marin mish edhe me çmim të shtrojt, edhe pa vull. Vulla duhet jetë e para të mishi, për mua duhet jetë e para dhe kontrolet vazhdojnë. Mua më vjen gjithmonë edhe t'je i kisha ata takus, erdhen për kontrol dhe i panë.